Als je daar in het koetsen. Tafel, ja, hard is kok her in. Zijn we kok her met je voeten? En je denkt dat je daar in. Je utiliseert mijn koos. Adieu, hier. Dit is goed, dat is goed. Ik heb het gevoel dat ik hier in Europa ben. Ik ben hier in Europa. You look so cute, so handsome. I'm freezing. I know. But Rujarone, Pondoga, she's coming out smooth, and I met that for him. Can we go? Questo shumë turistike. Ati gjithë. Te. Po s'ka lidhe në Andrej video në gjithë. No. I like it. Se sëtë më anka ishë të ndi dhe s'pon të I love you. So. Sa I të posur. Sa më të ojë, me thonë që ishë kësh posë ka mirë në dorë. O drilë më su lëqë. Ma me së dhe më kujë dhe ishë të ije, paj. Se më në e gjithë. Unë e tash me më tonë vete, jo, para publikët. Dhe që ta, pas I pojnë, a tash kishën për të rjeqë. Oh, that's a bigu, bigu, big brother. Oh my god. Apparently Marseille was the worst place ever, so we had to go to Nice. She thought it was 100% Arabic. Çfarë spjegime? Qëtash sa mbretëm nis edhe na u qëllën sytë zdisha me toni se s'po kapin a I sample se marseke katastrof që na po si gjatë by the way edhe qëre ja vjedha një croissant go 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 What? Yes! Yes! Që djali, djali mami dramatik. Zoja Francese mo Me shtyr oh, so cute So cute Po mirë ratu, po mjen e mirë, po Qëtash jem në rrugt e nisit Jem të hec me drillën për të shet I vetëmi ven Se ti nisa është femën, jo moshkull Rrugt e nisit Ska linje për mu moshkull Nisës, rrugt e nisës Edhe Jem të hec E kena pika një ekspreso Ekspreso qkurt Po shumë shishme Edhe ekspreso të bre nërën shumë shishme I kan Anyways, I vetëmi ven që atë është të tonë që Me hece, me hece, me hece edhe mos mund gjitë, më thonë, se cila rrugë me e njërë se tjetra po më duke të po bjenë dakord edhe kjo zotëria këto Nisa Nisa, o Shumë Qërë Nisi është shumë I bukur Nisi, Nisa, në regull jena Qabo E ka prejkë dikosh Drilloni gjithmonë mirë dhe diqka me nëzemja, I mërdi caft. What's up, Drill? Gjithë diqka ka problem me nëzemja. Mundzemi 20 gradë, no, no, no. Standardi e 25-26. My God, shumë I mërdi caft. Ani une, në anën tjetër, gjithëm vjen zet. Po gete dhe hormonet, kam problem me hormone. Si dhe moskone fundit, ty afru 40-et. Hormonet kejt tu qmend në më thonë
kur qysh heq nuk bim braz, kjo ka qef nëzit, unë e kam qef maftot, edhe qysh të qe, jeta vazhdon, edhe pak do të mundone për dhoma, edhe si cili vlo flen për qef dë vetin. Okej, tash pak ta reklamoj outfitin, për do këna këgja rëzikshme, si Matrix. Jo po, jena njiz bre, o qysh është veni luhet ku veni, a thoi që ashtu? Veni o ku veni. Qysh është veni o ku veni, nice. Për ndryshe, kemi arë në hotel pak me pushu, edhe spihek i syzat se më ndo këtë ma stylish vetja. Tëra! A i kalzova që sën ka marë 2 orë mi finirat edhe prap se prap, pedi apo shihën, shumë lesh. Shumë lesh, po s'ka lidhje, të poster ta jan. Nice, që kjo është outfiti. Drilla si gjithmon, tuk qyrë patun shmëri, nis. Qa me këqyrë? Qa me këqyrë, Gjigja Buba. Pani milion, si një ashtë e grepe një. Gjigja Buba. Qëpar hoteli, si ljaps. Shumë nice. Qëtu e kem restoranit që e kemi rezervu, Demek me Michelin Star. Edhe ko gjau kon tja bëjone si shumica shqiptare me do lidhje me do sene. E bonëm të mundshme. Asi pa lidhje. Veni maj preferu me so far që po më vizitu në ajherë është Nisë. Tepër më ka impresionu me arkitektur, me kultur, me pastërti, me qështë shka. Edhe mi po serenët njëri. Supporti për t'japë. Supportin moral o ka marrë dhe jepë, Drilla. Po një me. Shumë amazing. Edhe pensionimin e kom druti. Po du ma kërkon tjetër. Po du qëto me artë. U pensionu Nisë. How about that? So është bre na i sen shumë e madhe. Na i parë. Pa dhe Roni që anë duke. Qa dhe Roni? Në më shqit kejtë e me artë më rrënë danes duke. Roni, po ideja Roni të të një tonë. Ma më ta pishesëm krej që a kena. Edhe po jetojmë të. Ta është po që atoj që i shete, bje një banis, okej, në regull. Masnej, që a botë me njëve. Dhe, përfundimisht, Roni ta unë i hipunaj. Përfundimisht, metëm të punu me një farë restorani, Roni kamarjer, Drilloni e gjeti pozitën, tha unë floor manager. Dhe mek, une i bike milio end. Edhe që aty janë nëse mu cakarov, se tash pëse tje kësë gjithë floor manager, right away, une një enë ljarëse. Edhe në kënë që i kemë njërë, së kom shëpirate i qëtash. Thank you. Cila? Pinky. I like the pink. Yes, I love pink. Zonja dhe zotri, që shpeshene në hotel, kemi ardhë me pushu pak, edhe pësone së kom pas nevoj me pushu, si në gjithë, dhe më thonë, si ndroj vend, si që kajna i vend tjetë, kom qirë energjin, adrenalinën e kom në qilë, edhe kom qirë vish me hecë, me pi kafe, dikon prap me hecë, dhe dhonë të nditën kësha hecë, e si do mos këto, që një mytë e për men, po definitivisht një ndërvenet ma të preferume të mijat edhe që më ka halon shumë për shtypje.
rhythm in Monaco. And oops, c'è gita. Si fa rire, dice. Tac, e tu vieni. Wow, sad bucra. Wow. Chiar o crutripe, say bye bye to Monaco. Choratia? Say bye bye. Bye bye Monaco. Sponamit Maraxe. Shom nice, but no, very expensive. Do you know the only reason we came here is the only reason we left is because Bob's bank account would be fine. Oh. Please give me a little chat. Let's go home.